Tik tok. Përshëndetje, unë jam Berat Buzhola, kjo është intervista, jam 60 sekundëshe për privé. A mund është me flejtë në krah? Po. A je për relacione seksuale para martesa? Po. E për relacione seksuale jashtë martesa? Jo. Pse e kundër krejt dynjas? Se krejt dynja jashtë kundër meje. A preferon me tapshtet a me apshtet? Me apshtet. Çka nuk kupton sarkazma për ty? Lloji i humorit më i sofistikuar për gjitha llojet tjera të humorit. Atë nalet në herë goja. Kur të flej. Cili është ligji i parë që e kështime votum parlament në qëfë se kështë pas qaqë pushtet? Konfiskimi pasunis e fitu me në njërë të palitshme. A e një në i herë i kërsun? Ja. Komni që ke rej njerës shkaku që i kam boj lajmë për kalashin. Jo, asë njerë. Nëse kishë ndodhë që ajo, që apëta mërmene që ishdash me të bu unë e kurënin që e gjekon zbulju kalashin media? Me mhime që të mikrofon kreje. A preferon me të ngucë, a me ngucë femnat? Se di valla së ngucën, se si jam shumë i bukurën e për më ngucë. A ja ke uru në i herë në i kujtë vdekjen? Jo, asë njerë. A ja ke pa në i herë prindë të du të bo seks? Jo, së kërështë kishë me qenë të merë. A ja ke menu në i herë me bo vesht operacion? Kom pas ofert me bo gratis vesht operacion, po se kom pranu ofertën. Tik tok, tik tok.